Meni meclis po e veti një urtak. Than, dër këto mene, dër këto fjallë të mira e turta që i po i thue, e ku po shkon se cilin ven po lenam, me të vetë diçka. Tha, a ka bon vakia na i kosh me të mujtë tyje? Tha, ka bon vakia me mujtë edhe shumë bile. Tha, bile, bile, me i numru e tha, ma shumë kanë mujtë, se sa që i ka mujtë. Ton po bojnë seri, po thënë qysh mërë ty me të mujtë, dërë këty bure, me dërë të fjallë të meqme, e me dërë këtë diuni, dhe pasha zotin, më kanë mujtë, ta se tha, menaj me gjlis e menaj jota, kur që lojke na i bodal, tha, ja u deshke tha mjallë shurenin, jam e prish konokun, e tham ka bon vakia ma shumë me mujtë, sa so mi mujtë ata.